Acho uma peixe que ande a estar. Përbën nga një larmi karakteres dhe kam thënë shumë nga që është shënja e fundit për mbledh gjitha ato të parat dhe për peshqit mund të flasim ditë dhe orë të tëra. Pra, kam thënë këtë dalimin përfaqësuesi peshkut mund të jetë një njeri i shenjt mund të jetë një njeri dhe fetar dhe mund të jetë i shenjt, jo domosdoshmëri të jetë fetar, po i shenjt në karakter dhe